4 ditë pas lënjes në arrest shtëpie të ish deputeti socialist Alçi Bllako, deputeti demokrat Belind Këlliçi u shpreh se ish deputeti i PS-s është Veloja i vogël në çetën e Ramës. Veloja i vogël në çetën e Ramës, bashkë me shokët e tjerë Erjon Veliajn, Arben Ametajn, Damian Gjiknurin, Lefter Kokën dhe Angela Gaçin, është në fazën 2 të rekuperimit, atë të quajtur në gjuhë ligjore arrest shtëpie. Edi Ramës i pëlqen që të harrohen bëmat e tij dhe të çetës si e gjithë afera e inceneratorëve. Por gjysmë miliard euro nga djersa dhe kursimet e këtij populli janë këmban kishe dhe thirrje e ezanit për çdo shqiptar që e do Shqipërinë më shumë se partinë. Belind Këlliçi ka listuar kallëzimet penale ndaj ish deputetit Alçi Bllako, duke cilësuar si nënt plak të Gjergje Lezalis, për të cilat thot se kryeministri Edi Rama do të gjendë një motor në gjukat për t'ia larë. 1. Shpërdorimi detyrës parashikuar nga neni 248 i kodit penal. 2. Shkelje e barazisë së pjesëmarrjes në tendera parashikuar nga neni 258 i kodit penal. 3. Fshehje e të ardhurave parashikuar në nenin 180 të kodit penal. 4. Mospagimi taksave parashikuar në nenin 181 të kodit penal. 5. Moskryerja e detyrave nga organet tatimore parashikuar në nenin 181 fraksion A të kodit penal. 6. Përfitim i palishëm i interesave parashikuar në nenin 257 të kodit penal. 7. Korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor parashikuar në nenin 260 të kodit penal. 8. Pastrimi produkteve të veprës penale parashikuar në nenin 287 të kodit penal. Dhe 9. Mos kallëzim krimi parashikuar në nenin 300 të kodit penal. Këto të dashur miq, Partia Demokratike kërkon mbajtjen e përgjegjësve para ligjit për të mos lejuar që lejuesit e skemës së inceneratorëve të rinë të qetë.